Duke bllokuar rrugën dhe duke mos lejuar automjetet e firmës që ndërton bypassin Levan Brostar të mos kalojnë, kjo ka qenë forma e zgjedhur për të protestuar nga ana e banorëve të fshatit Daullas, të njësisë administrative qendër. Sipas banorëve, në nën kalimin e bërë nga firma nuk janë zbatuar parametra teknik, nga 5 metra gjerësi është bërë 3.5 metra. Banorët pohojnë se autokombanjat dhe mjetet e tjera bujqësore nuk kalojnë dot pasi janë nga 4 metra të gjera. Më kanë marrë tokën nga punë e bypassit, ka 2 vjet e gjysëm dhe nuk më kanë shpërësuar. As nuk e vret mendje një, nuk e ve ujin, zjarë njëri në fare. Ne duham rrugë të varezat. Rruga është shumë ngushtë, nuk kalojmë dot, as me kombanj, as vëmë të varezat. Po betë rruga bypassi, ne s'ka mundësi të kalojmë, na jemi të mbyllur. Toka ma tanë komplet. Ne duham rrugë të kalojmë, vëmë të varezat. Rruga është shumë ngushtë, nga kanë lënë. Kemi vajtër të bashkia, kemi vajtër puna kështu, nuk në asjaron një. Pashkia. Edhe mbyllë rrugën, mbyllëm rrugën. Pashkia. Nuk kemi kuven në pashkia, nuk kemi kuven në pashkia. Ka mbaruar. Zdhe se njeri këtë fshatë, nuk kemi kuveqonë, po. Nuk kemi kuveqonë. Nuk kemi kuveqonë. Beso, po beso, i thuj që po kalojnë makinat me forcën e tyre. Po me forcën e tyre. Zdhe se njeri ka mbaruar. Nuk kemi qaj bërë. Shteti sot po kalojnë zdhe njeri me forcën e tyre. Ka jeri për fëshishme zonës ashtë dhe në thanë edhe. Ju keni bërë kapim që keni blokur rrugën. Pse keni bërë kapim? Ne kërkojmë drejtën tonë. Së përkojmë asë një ka shtetë, kërkojmë drejtën tonë. Hapë rrugën, në nëjë rrugën të ikim të toka tona. Kjo protest ka pasur dhe prezencën e uniformave blu të cilët kërkuan lirimin e rrugës dhe i orientuan banorët që ankesat i paraqesin organet kompetente. Banorët shprehen të vendosur të vazhdojnë me protestat derisa të shohin zgjidhje të këtij problemi.